Berisha, për ju lutem edhe zotëri mund të lirë. Po jeni të lirë. Ne si Barja Mema ja 2 CNN, kam dy pyetje lidhur me denoncimet që bët ditën e sotme. Si do të bindni qytetarët e ndërkombëtarët që raporti juaj është i vërtet dhe ata të njohin këtë raport për të kundërshtuar zgjedhjet që janë bërë në 14 maj. Dhe pyetja dytë lidhet sërish me këtë temë, është në lidhje me analizën tuaj të brendshme. Do të ketë një analizë për shkaqet e humbjes në 14 maj apo do mjaftoni vetëm me justifikimin që qeveria ka qenë ajo që ndikoi negativisht në rezultatin e fundit? Spari, ne me qytetarët po flasim me të vërteta dhe fakte, të cilat me kënaqësi konstatojmë se janë certifikuar plotësisht në institucioni i pavarur, i zgjedhur nga komunitet ndërkombëtar për të vëzhguar zgjedhjet në të gjithë hapësirën euroatlantike, në të gjithë hapësirën OSBE-s. Ne vlerësojmë se çështjet themelore që paraqiten në këtë libër në respektin më të madh të mbrojtjes së votës qytetarëve dhe të dënimit të kriminalëve elektoral janë pasqyruar me raportin e OSBE Odirit. Asgjë nuk bindë më shumë se e vërteta njeriu. Përsa i përket çështjes dytë, pa diskutim, Partia Demokratike është në një analizë, do vazhdoj analizën dhe do i mbahet me përpikmëri statutit të saj. Zoti Berisha, Mari Glen Kume nga MCN TV. Sa herë që dilin në konferenca për të denoncuar krimet zgjedhore, më kujtohen edhe konferencat para zgjedhjeve që thoshit kur ju pyesim çfarë do të bëni, do t'i presin dorën të gjithëve atyre që do të tentojnë të vjedhin zgjedhjet. Në këtë kontekst, nuk u arrit të bëhe kjo që të pritej dora, figurativisht, por mendoni se ka pasur ka qenë roli më i madh i blerjes, pra ka qenë ndikimi në rezultatin apo nuk u krijua një frym edhe për shkak të situatës në të cilën ndodhej opozita? Ne jemi zotuar para shqiptarëve se do mbrojmë votën. Mbrojtja e votës është një proces. Ne kemi patur parasysh qëndrimin tonë që mbrojtën nuk e mbrojmë me armë, por ky raport ndërkombëtar i cili pasqyron një për një çështjet më themelore të këtij libri të zi kushtuar farsës elektorale të 14 majt në 690 faqe të tij dhe ju garantoj se do ketë një vëllim tjetër për disa gjëra tjera që do bëjmë dishme më vonë, por janë të gjitha për mbrojtjen e votës. Procesi mbrojtjes votës të nënkupton vërtetimin e dhunimit të saj. Procesi mbrojtjes votës të nënkupton gjetjen e rrugëve për garantim në votës lirë. Pra, në këtë kontekst, ne jemi tërësisht brenda ose në përputhje me atë çfarë kemi deklaruar. Duart e tyre janë në këtë raport duart e zeza. Duart e zeza janë në këtë raport dhe vazhdon betejë. Ndërkohë që ju prezantoni këtë raport, një ditë më përpara në parlament,
Nuk u bën ndryshimet në Komisionin e Reformës Zgjedhore pavarësisht ndryshimeve. Pra, nuk keni asnjë reflektim të themi. Çfarë do të bëni ju edhe për të penguar këtë nëse e konsideroni këtë? Ky raport ka një mesazh për shqiptarët. Në Edi Rama nuk ka zgjedhje, po ka farsë. Akti djeshëm në parlament përbën të atentatin më të shëmtuar të narkoshtetit ndaj pluralizmit parlamentar në 32 vite. Edi Rama tregoi se nuk pranon pluralitetin e vërtet në parlament dhe një akt të pashembullt në mënyrë absolute. Në asnjë vend tjetër pluralist merr përsi për të caktoj opozitës përfaqësuesin që don ai, siç bëri në zgjedhjet e 14 majit me kryetarin e koalicionit. Që të gjitha këto janë çështje thelbësore të cilave opozita duhet të përgjigjet dhe u përgjigjet. Si. Urdo? Si. Me qenë se më pyet, thelbi është me protestat fuqishme dhe përpjekje tjera komplekse. Jo vetë protesta, por protesta edhe tjera. Me Edi Ramën nuk ka zgjedhje, nuk ka pluralizëm parlamentar. Ne do i mbrojmë ato. Tani nuk mundet më shpejt se që mendoj, mundet jo, por rrugë tjetër unë nuk di. Zëtë Berisha, Osman Stafa, News 24. Ju e keni përsëritur disa herë.